Mirë se u gjejmë të dashur miq të emisionit Familja ime. Siç kemi premtuar në fillim të muajit tetor që do të flasim gjatë çdo vikendi për kancerin e gjirit si muaj vendisimit dhe të ndërgjegjësimit të kësaj sëmundje. Sot do të flasim për kancerin e gjirit para, gjatë dhe pas shtatëzanisë. Sa kemi raste të tilla, sa mund të shpëtohet një foshnjë nëse një grua ka kancer të gjirit brenda muajve të shtatëzanisë, e të tjera informacione të tilla do të marrim përgjigje nga mysafirët tanë që për sot janë Drita Kabashi, ginekologe dhe Visar Sadiko, psikolog. Padyshim nuk mungojnë koleget e mia Agnesa Demaj dhe Majlinda Lapashtica. Por fillimisht është koha të ndjekim rubrikën tonë të rregullt të këshillave. Çdo dekor e ngro ambientin tuaj në shtëpi. E ju mund të krijoni lloje të ndryshme me pak produkte, por vetëm ju duhen ide. Shumë lehtë mund ta krijoni një llampë të vogël dekoruese. Ju nevojitet një gotë plastike të cilën duhet ta mbështjellni me një material çfarëdo që keni në shtëpi. Më pas, në pjesën e sipërme, vendosni një kordel dhe disa aksesorë të tjerë sipas dëshirës. E për të qëndruar, ju duhet një kapak, një shkop druri dhe disa rruza të cilat i ngjyrosni. Kjo është llampa dekoruese, të cilën mund të realizoni lehtë me pak produkte shtëpiake. Jemi prapë në studion në Familja ime. Faleminderit shumë që po vazhdoni me qenë me emisionin tonë. Kemi parë rubrikën tonë të rregullt e cila na ndjek çdo të shtunë të diel. Ndërkohë, siç kemi premtuar në fillim të muajit tetor që do t'ja kushtojmë vikendet e këtij muaji kancerit të gjirit dhe vendisimit për këtë sëmundje. Kemi trajtuar këtë temë për simptomat me mjekët profesionistë të kësaj lëmie që merren me kancerin e gjirit. Kemi ndëgjuar histori motivuese nga gratë cilat janë sfiduar dhe e kanë fituar betejën me kancerin e gjirit. E sot, siç e paralajmërova edhe më herët, do të flasim për një sfidë tjetër që femrat mund të përballen. Kanceri i gjirit para, gjatë dhe pas shtatëzanisë. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit shumë për kohën që keni gjetë. S'di pse kam përshtypjen që shumë shpesh ju kum pas bashkë në studio. Domethënë teoritë ju përshtaten, më duket. Është kënaqësi, më kanë mysafir me Visarin edhe sidomos edhe me ju, veçmë edhe me Visarin, po Visarin e kemi një profesionalist i cili më të vërtet nuk ka kurfar, s'ka dhe qysh me vlerësu edhe mos me thirr për shkak se na kem kënaqësinë me ju pas juve, më shumë ti kanë kënaqësinë të gjuhë, sepse ata janë ata që na shkruajnë çdo herë tretej ekzeme dhe na rekomandojnë aty burimet të doktor ose atë doktor, domethënë kështu që jeni të rekomanduar nga vetë shikuesit. Doktorish, është thashë që është një sfidë në vetë. Nuk ka femën të rralla janë ato që nuk e ëndrojnë të bëhen nana. E një sfidë mund të jetë në rrugën e saj të bërit nanë kanceri i gjirit nëse është para ose gjatë shtatëzanisë. A ka raste të tilla?
Sara për fat keq ka raste, po për anën tjetër edhe për fat mirë në rastet e ralla. Unë i kam statistikat do thotë në Gjermani që thonë që dikon prej 2000 zanave njëna punë prej kanceri Gjirit. Qofta ajo para sa me mbi shtatzan, ose qofta ajo edhe gjatë Shtatëzanisë, ose qofta ajo për shembull pas kancerit e Gjirit, ose pas Shtatëzanisë nëse lajmërohet kanceri Gjirit. Është një gjë edhe një temë me të vërtet mjaft interesante, jo për diçka tjetër që na dona mi friksu gratë shtatzana ose gratë e cilat e planifikojnë një shtatzani, po është një gjë që do të thotë çdo ndryshim që paraqitet në gjë të shtatzanat duhet 2 herë më tepër të kontrollohet ose të trajtohet. Do të thonë që mos trajtohet çdo ndryshim se shumica e kolegëve të mi, do të thonë ndryshimet që paraqiten e gjë, qoftë ajo një skuqe për shembull, ose qoftë një gjantër e cila një shtatzane për shembull mundet me prek ose me vrejt, e trajton si një ndryshim i cili është pjesë fiziologjike ose pjesë e ndryshimeve hormonale që ndodhen gjatë Shtatëzanisë. Për fat keq nuk është gjithmonë ashtu. Do thotë para se me thonë që është një ndryshim i mirë ose që është një ndryshim do thotë pozitiv, na duhet të mendojmë dhe mos të harrojmë që edhe kanceri Gjirit, edhe pse mjaft i rrallë, do thotë mundet më paraqit edhe gjatë Shtatëzanisë. Nëse një nanë është e re ose një femër do të thonë e planifikon një shtatzani, edhe e ka diagnozën e kanceri Gjirit, për ato kemi shumë ma lehtë të trajtohet. Për çfarë arsye? Se na mundim me thonë se njëherë duhet të trajtohet kanceri Gjirit, edhe ma pastaj kemi varësisht kuptohet se çfarë moshe për shembull është ajo grua ose ajo femër, edhe nëse është ajo dikun 30 vjeçare, kemi kohë t'i presmi, do të thotë derisa t'i banë, derisa ta kryjmë procesin e trajtimit ndaj kancerit Gjirit me operacion, me kemoterapi, me rezatime, edhe me hormonet cilat ajo eventualisht duhet i merr, edhe pastaj domethënë planifikohet për shembull një shtatzani. Në perëndim ka qenë janë mundësit normal shumë atë mira. Nëse do të thotë një femër është 35 vjeçare edhe diagnostifikohet me kancerin, jo vetëm me kancerin Gjirit, po edhe me kancere tjera, për shembull, do të thonë ka mundësinë varësisht prej asaj nëse çfarë lloji kancerit ka, të mirret një pjesë e vezoreve edhe të ruhen, me një mënyrë që kur përfundon trajtimi i kancerit smujzës kanceroze, atëherë që ajo pjesa e vezorit qashtu është, do të thonë vendoset prapë dhe do të thonë mundet ajo prapë me marrë funksionin normal edhe të prodhoj qelisa vezë dhe kuptohet e mbi të shtatzan. Kjo është njëna mundësia tjetër është nëse nuk e ka kancerin e Gjirit, po do të thonë në punë prej një kanceri tjetër, pak më herët na diskutuam që kam pacientin e cila ka pas Hodgkin lymphoma, është një smundje gjandrave limfatike kanceroze, do të ashtu shtatzan, do të thonë ajo ka kryer, e ka përfunduar trajtimin e vet, mirë po edhe në kësi raste mund të stimulohen vezoret, të mirën qelisat vezë, të ngrihen edhe pasi përfundon do të thonë procesi i trajtimit me kemoterapi ose terapi tjera me rezatime tjera, atë munden ato qelisa prapë të mirën edhe të formohet shtatzani. Të ndojmë pak bisedën në faza, thash para, gjatë dhe pas shtatzanisë. Se cilas fazë ka stresin e madh vetë, sidomos të ndalme para shtatzanisë. Është një vajzë e re, ose është ende s'është banon dhe ëndra e saj për më banon mundet me u thy nga frika e smundjes saj. Si trajtohen këto raste? Ka nevojë sidomos për psikolog në këto faza? Sara, lajmi për smundjen e kancerit asnjëherë nuk është një lajm i këndshëm. Dhe si i tillë në aspektin social provokon shumë ndjesi të cilat në aspektin psikologjik munden të shkaktojnë një destabilitet në jetën afektive ose emocionale të nënës. Është shumë e rëndësishme të dihet në komunitet një gjë ose të vedisohemi se kanceri është një smundje e cila është ndoshta shumë stigmatizuese. Njëkohësisht po stigmatizuesen edhe simptomat të cilat vijnë si pasojë e trajtimit. Çka na shohim? Jemi të prirur që në bazë të komunitetit të vlerësojmë funksionimin psikologjik të një personi në bazë të mënyrës se si duket. Dhe veçanërisht trajtimi për sëmundjen e kancerit shkakton edhe simptoma fizike të cilat mund të jenë të dukshme, që në disa raste personat mund t'i humbin flokët, mund me pas ndryshime të tjera të cilat kanë të bëjnë me imazhin për vetveten. Veçanërisht tek femrat, janë më të ndjeshme te kjo pikë, dhe kur e shohim që këto ndryshime i pasojnë procedurave të trajtimit, në vend se të rritet vullneti i saj, ai fillon edhe zbehet. Për shkak se efektet të cilat vijnë nga terapia mund të jenë të papëlqyeshme. Mirë po, mungesa e vedisimit neve na stimulon që të besojmë atutje se kjo është vetëm një fazë përkeqësimi e gjendjes së gjithëmbashme. Por realisht nuk e njohim sikur efekte anësore të cilat paraqiten me rastin e një intervenimi i cili doktoresha sigurisht do ta shpjegon për shkak të përvojës dhe njohurive të saj lidhur me çështjen e temës në fjalë. Çka tjetër na shohim është se zakonisht kur na marrim shërbime,
veçanërisht ato të kancerit. Këto janë shërbimet të cilat ose mjekimet zakonisht nuk diskutohen në komunitetin e gjerë. Dhe ne shohim që ka shumë gra shtatzana të cilat me sukses i kanë tejkalu këto sfida, që aktualisht kanë fëmijë që kanë lindë gjatë kësaj periudhe dhe që janë plotësisht të shëndetshëm. Kjo na çon të mshefim ose të mos i njohim faktet ku një nar shtatzane mundet me pas kancerin dhe njëkohësisht ajo mundet me lindë një fëmijë të shëndetshëm. Sepse ne jemi të prirur që të futemi nëpër internet dhe të lexojmë të gjitha gjanat të cilat njerëz që janë jo kompetent fatkeqësisht kanë akses dhe i shkruajnë ato. Kur në shumë prej tyre mendohet se llojet e terapive të intervenimit me rastin e paraqitjes së kancerit munden me dëmtu zhvillimin e fetusit brenda trupit të nanës. Dhe që unë pata fatin me diskutu me doktoreshën këtë çështje, doktoresha insiston që kjo nuk është e vërtetë. Domethënë, mendoj që shpresoj shumë që ky emision të jetë në prag të atyre të cilat kanë nevojë të marrin këtë njohuri, sepse nuk duhet të rezistohet nga terapia, veçanërisht që ka një evidencë shkencore dhe empirike që ka rezultate në trajtimin e kancerit. Kur ne jemi të prekur në aspektin e dëmtimit të body image ose imazhit për trupin tonë, atëherë kjo është hapja e derës për të gjitha disfunksionet e tjera të cilat e prekin jetën afektive, që lidhen me një depresion të mundshëm. Kemi depresionin i cili vjen post farmakoterapisë, depresionet të tilla të cilat munden më paraqit si pasojë ndryshimeve hormonale. Është diskutuar edhe tema e depresionit postpartum, që është një manifestim i zakonshëm që vjen pas depresionit. Pas lindjes. Pas lindjes, faleminderit. Mirë, po përgjithsisht është shumë e rëndësishme që të fokusohemi tek një çështje. Çka mund të bëjmë? Dhe jo tek ajo çka s'mund të bëjmë. Shumë e vërtetë është. Disa në më të vërtetë që kjo është edhe më duket edhe poenta e trajtimeve gjitha në jetë. Domethënë, çka mund të bëjmë, na pak edhe më herë diskutuam. Nuk do të thotë që nëse kemi një problem ose kemi një diagnozë, çdo kush prej neve mundet me pas kancer. Si unë, si ajo tjetër, si çdo kush. Po mirë, nëse ka një problem, domethënë ka ardhur deri te diagnoza kësaj, çka mundem unë të bëj mëseni. Nuk do të thotë pse unë tash i kam domethënë u mbi diagnoza doktoresha Gjirit ka kancerin e gjirit për shkakun, që tash që unë tash duhet edhe me vdik. Të lutem, na kemi mundësi domethënë, duhet më ndal edhe me diskutu. Unë mundem të operohem, unë duhet me marr kemoterapi, unë duhet me të bëj rezatimit, eventualisht edhe të marr hormone të tjera. Do të thotë që kjo çështje për neve për këtë arsye na duhet domethënë dhëna psikologjike. Që mi tregu domethënë si çdo femrës, po edhe shtatzanës tani sidomos. Numër 1 probleme domethënë që nëse paraqitet kanceri i gjirit gjatë shtatzanisë. Pyetja e parë është çka do të ndodhë me bebin tim. Gjitha punimet shkencore që janë bë tregojnë që kanceri i gjirit domethënë është fjala nuk e dëmton zhvillimin e bebit. Tjetër është tani ana tjetër nëse domethënë ajo ka nevojë për terapi. Edhe është absolut e mundur. Çdo kush domethënë perëndim e din që domethënë mirët pas 3 mujorit e parë, mirët domethënë edhe kemoterapia nëse është e nevojshme edhe gjatë shtatzanisë. Pse? Pse femrat që kanë kancerin e gjirit gjatë shtatzanisë janë femra treja. Edhe ato shumicën e rasteve domethënë edhe kanë një kancer që është pak më agresiv se ta femra domethënë që janë pak më shumë. Që do të thotë unë patjetër duhet më ndihmu asana me një mënyrë për me marrë kemoterapi për me ose për me parandalu procesin e matutmit zhvillimit kancerit gjirit. Çfarë muaj një shtatzane, çfarë muaj duhet me qenë për me arrit me pështu foshnjën edhe gjatë nëse zbulon kancerin e gjirit brenda shtatzanisë? Unë kom përjetu rastet, ka qenë gruaja e drejtorit të fabrikës Mercedesit atje, domethënë cila ka pas njëjtin problem, domethënë ka qenë shtatzane në muajin e 4. Edhe domethënë e kena lënë edhe ka marrë kemoterapi, edhe kena përcjell domethënë foshnjën, edhe kur i ka bë 30 javë, kena bë lindjen me cesariane, po edhe të njëjtën kohë domethënë e kena operuar gjirin. E kom pas paciente që ka ardhur, sa kom qenë në Gjermani që ka ardhur prej Kosovës, edhe ajo ka qenë shtatzane muajin e 5, edhe të njëjtën kohë domethënë tash këtu si thonë domethënë tamam barku i nanës domethënë u formu komplet edhe me një mënyrë domethënë edhe ajo ka qenë pa flokë dhe ka qenë edhe ka marrë kemoterapi. Po është me rëndësi që të dihet që kemoterapia është shumë individuale. Nuk mund të thuhet për shembull ti nëse ke që to me marrë terapi. Jo, varet prej asajna se çfarë shkallë, po sigurisht çfarë shkallë është kanceri i gjirit, varet prej asajna. Ai ka gjandrat e përfshima, si ka gjandrat e përfshine, varet prej moshës nanës cilin e ka, edhe tani në mënyrë individuale vendoset për shembull se edhe kuptohet edhe prej moshës shtatzanisë, edhe kuptohet tani vendoset domethënë se çfarë lloj terapie duhet me përdor çajo nanë ose çajo shtatzan. Nuk do të thotë që duhet që do të thotë që na jemi krejt e dim që gjatë shtatzanisë nuk përdoren medikamente ose nuk preferohen. Mirë, po në këtë rast është
qëllimi i kemoterapisë është mbijetesa e nanës edhe të njëjtën kohë dhe foshnjës. Ashtu që domethënë është suksesi shumë i mirë që domethënë edhe e shpëtojnë nanën, po edhe nanën tjetër domethënë edhe foshnja është mirë. Kanceri i gjirit në shtatzani është rastësi apo ndikohet nga një simptom e shtatzanisë? Sigurisht që kanceri i gjirit domethënë nuk formohet në shtatzani. Ajo, na e dim që për zhvillimin ose për me pa një kancer gjiri domethënë me 1 centimetër duhet disa vite. Këtë mvaret domethënë se çfarë lloji është. Se disa kancere janë ndoshta pak më agresive, disa kancere domethënë nuk janë. Mirë po, pse paraqitet ashtu ose pse shfaqet në shtatzani? Sigurisht që gjendja hormonale ose ndryshimet hormonale që ndodhin gjatë shtatzanisë me një familje ndikojnë që edhe se shumica e kancereve gjirit janë të varur prej hormoneve. Edhe kuptohet që gjatë shtatzanisë vjen deri te ndryshimi i hormoneve dhe tani shfaqen ato probleme. Çka ndodh për shembull që shtatzana e prek një gjandër ose vren një skuqe, thotë haj se kjo s'u shkurgja, është domethënë diçka ndryshimi i shtatzanisë, ndoshta trajtohet me antibiotikë e tjera, domethënë derisa e vren ginekologu se kjo është roli i ginekologut kësh. Jo vetëm këtë rast, po edhe në shumë raste tjera domethënë është roli spaku po tregoj se çu shumë perëndim Sara. Perëndim domethënë është obligativ, mos ta teprojnë ndoshta 2 herë në vit me bë domethënë një ekzaminim ginekologjik i cili e përfshin një marrje të paptesi çka bisedum pak më herët, po hajt ndese nuk e bëna 2 herë në vit, po spaku 1 herë në vit, edhe palpimi i gjirit. Kjo është detyrë e ginekologut. Domethënë se kur vjen e ku me shkuën tash për shkak nëse kam diçka. Normal që ginekologu është ai e inicon problemin e sheh edhe thotë, "Ok, na kena me bëni ultrazon, në perëndim domethënë ultrazoni i gjirit bëhet për anës ginekologëve, tani domethënë nëse ka nevojë bëhet edhe një mamografi ose një rezonancë magnetike etj. Do thotë ginekologu është ai i cili ja tregon rrugës një femrës ose mos flasim për shtatzane, domethënë jemi të obliguar me një mënyrë që mi dëgjoj problemet cilat i shfaq një grua shtatzan. Po, niveli i besimit ka shumë rëndësi në këto faza. Të gjithë jemi shumë të fortë, sidomos kur jemi prind për veten tonë, por nuk jemi edhe shumë të fortë kur bëhet pyetje fëmija ose edhe nëse nuk e kemi takuar, ende jemi shumë ndihshëm ndaj këtij procesi. Këto është hala më vështirë me ngrit nivelin e besimit. Është shumë e vështirë, veçanërisht kur vjen pyetja se çka do të bëhet. Është interesante se nana shtatzana të cilat e kanë ato lëshmën e kancerit. Çështja e parë që vjen në mend është çka do të bëhet me bebin. Si do zhvillohet. Nuk ka rëndësi se si për çka shëndeti i saj. Ndoshta janë në gjendje për me u sakrifiku vetëm për me mri shtatzania, domethënë deri në fund. Dhe fatkeqësisht kjo ka pas ndonjëherë raste ku nanat ndoshta kanë abstenu prej kontrollave të vazhdueshme nga frika që ndonjë domethënë medikim i tillë mundet me shkaktu dëmtime të cilat kanë të bëjnë me zhvillimin e matuteshëm të shtatzanisë. Po fatmirësisht që kjo temë po shtjellohet në mënyrë që të dihet. Domethënë prindi si prind, qenit prind e simulon sakrificën maksimalisht për fëmijën. Dhe njëkohësisht ne kalojmë në një fazë në cilën ne personalisht vlerësohemi duke atribuar të gjitha vlerat tona ose parimet tona drejt një qenie e cila është duke ardhur në jetë. Dhe si të tillë na marrim shumë rol protektiv. Duke mundu me i kriju të gjitha rrethanat e tjera, po për me e çu domethënë deri në fund në shtatzani. Momentet të caktuara mos harrojmë se ndikimi në komunitetin tonë, ndikimi i rrethit të jashtëm është jashtëzakonisht i lartë. Dhe doktoresha më shumë të drejtë përmendi se ne nuk mund t'i generalizojmë rastet sepse si individ jemi ndryshe dhe parimet e funksionimit janë shumë individuale. Në këtë rast që ka shumë shpesh herë nana të cilat orientohen për marrjen e shërbimeve dhe që jo domosdoshmërisht duhet të jetë vetëm kanceri, por ka një smundje tjetër në të cilën pyesin se a me vazhdu në këtë shtatzanie. Se mos për rrezikojmë në poshtë. Pikërisht. Dhe ata mesin duke marrë mendime në komunitet dhe përsëri ngelin të vetme për ta marrë përgjegjësinë për marrjen e vendimeve sepse komuniteti tërhiqet. Dhe ato janë të gjitha përvoja subjektive të cilat i japin të tjerë mirë po jo që domosdoshmërisht i flasin në mënyrë se si ndihet shtatzëna. Prandaj është shumë e rekomandueshme që meqense mjekësia ka avancuar shumë, të ndiqen procedura të cilat ka mundësi që shpëtojnë nanën dhe sigurisht edhe foshnjën, sepse ne shohim që nana thotë që unë më gjeni mu sakrifiku, po brenda te është fetusi. Po sakrifikohen që pikërisht. Prandaj nuk ka sen sakrifikimi sepse ka shumë alternativa. Ne u fokusum tek çështja se çka mund të bëhet dhe ka shumë dyrë të hapura. Mirë, po mendoj që sigurisht në pjesë njerëzit jetojnë me një mekanizëm i cili quhet mekanizmi i shmangjes. Dhe doktoresha e përmendi me të drejtë. Simptomat e para mund të paraqiten dhe ato mund t'i atribuojnë një faktori tjetër.
që mund të jetë ndoshta një infeksion ose një çështje tjetër dhe zakonisht mirë se mundet me kaluar në një mënyrë tjetër si përmendi doktoresha. Mirë, po ky mekanizëm i shmangjes ndonjëherë na del të jetë mekanizëm i keq përshtatur dhe që mundet me pas pasojë të cilat munden me ndikuar jashtëzakonisht shumë. Prandaj kontrolla të rregullta sigurisht do të asistojnë nonën që të jetë jo vetëm në aspektin psikologjik, po mbi të gjitha në aspektin fizik funksionale, aspekti psikologjik është çështje e cila trajtohet. Shtatëzanat shpesh referohen për shkak të ndryshimeve që prekin jetën afektive me bazë të ndryshimeve hormonale. Mirë po, kur vjen puna të ndryshimeve të cilat vijnë si pasojë sëmundjeve siç është kanceri, sigurisht prioritet ka trajtimi fizik i sëmundjes. Psikoterapia është një proces i cili mund të jetë afërgjatë është dytësor. Psikoterapia ndoshta si psikoterapi që duhet pas asaj, se kur vjen deri te një diagnozë, na kemi biseduar edhe më përpara, normal për çdo kanin, pavarësisht se sa mundohemi na me qenë të fortë, thojza, domethënë prapë është një diagnozë shumë e vështirë. Do të thotë në përgjithësi pacientët që marrin këtë diagnozë edhe vinë trajtimit një pas njët. Domethënë, do të me marrë një terapi, do të me operu, do të me bërë rezatimet e tjera. Edhe më merr mendja ose sipas provojës nuk kanë kohë dhe atë shumë më marrë me vetveten, domethënë ku është ajo psikologjia jam edhe ku jam unë vetvetja me një formë, apo mundem unë po bëna efort me një formë, po domethënë po mundohem me përballu gjitha këto. Po ajo mbretësia jam ku është? Aty tani na duhet ndihma juaj. Domethënë ndihma psikologut që do të thotë ulet edhe sharron domethënë okay, na që to e kemi bën çështu, dhe tash a jam unë me të vërtetë ashtu e fortë ku që shpo paraqita me një mënyrë apo ndoshta për shembull edhe kam edhe probleme të tjera të cilat unë duhet më përpunu. Që më shef edhe prej vetes. Që më shef edhe prej vetes, është edhe kjo është e vërtetë, po njëri do të më bëjë sinqert edhe me një formë të thotë, okay, deri që tu unë mundem. Tash tutje domethënë mu duhet ndihma dikujt tjetër, për shemb. Kjo është domethënë njëna. Posaçërisht roli i psikologut edhe në Kosovë, po edhe në Perëndim, është që kur jam shtatzanune edhe i jepet mundësia, për shembull, me abortu, ç'a më bë. Do të thotë në asnjë raste, për shembull, sipas provojës, domethënë janë familjarët, është bashkëshorti, ndoshta edhe një fëmijë tjetër, është nana, motra, tjera, mi po vendimin e me vetë shtatzana. Çka do të bëjnë tash? Do të rrezikojnë në foshën me gjithë këto kemoterapi që unë do të mi marr me një mënyrë edhe me shpëtu jetën e foshës apo me abortu. Edhe tani gjithmonë dëmojnë ajo e tjetër që unë sinon duhet me shpëtu foshën. Po me siguri kjo dallon edhe prej fazës edhe shpërthësisë së kancerit. A ka ndonjë fazë të kancerit që me të vërtetë duhet ta ndërprehet ajo shtatzani? Ndoshta ka, po edhe këtë varet prej rastit, thamë edhe më herët, dhe domethënë është shumë individuale. Një rast që i kena pas tjetër, ai ka pas vetëm 5 javë shtatzan me një mënyrë, edhe nuk ka dish me ndërprej, edhe me të vërtet ka shku fenomenal, domethënë edhe ka, është edhe gazeta Bild Zeitungi që është e Gjermanisë, domethënë e ka publiku si rast me një mënyrë, domethënë se çush ka qenë krejt. Po domethënë që këtë është individuale. Do të thotë varet çfarë lloji i kancerit është varet, çfarë shkallët kancerit është e tjera. E tani mirë po sigurisht që ndoshta edhe ka, po në shumicën gjitha rastet çka i kum pas, asnjëna nuk e ka pranuar domethënë me abortu. Me abortu, domethënë nëse këtë vendim e marrin bashkërisht me pacientin ginekologu, onkologu, sigurisht, po, patologu të gjithë të cilët e vlerësojnë nëse ajo smundje mund të trajtohet ose jo. Agnesa na ka sjellë që kjo histori dhe histori të tilla kemi mjaftuar. Ka mjaftuar, si zakonisht ne I përzgjedhim ato cilat kanë ndoshta ndikim më së shumti. Gjuliana Ranqi, që është njëna prej prezantuesve më të njohtura e cila është në E-News, dhe ajo asnjëherë nuk ka nguru në shtatë që punon në E-News, nuk ka nguru me ndame të tjera gjithë përvojën e saj. Fillimisht domethënë ka qenë kanceri I Gjirit, problemit që e ka pas, edhe cilin e ka ndoa edhe me të tjerët, fatmirësisht e ka kaluar me sukses, dhe pas gjitha problemeve të tjera që I ka pas edhe me infertilitet, ajo tashmë është edhe nën. Kështu që kjo nuk e ka ndalu me mbri ëndrrën e saj. Raste edhe të tjera I kemi në storje. Kanceri I Gjirit është një nga format më të zakonshme të kësaj sëmundje. Nënat VIP nuk bëjnë përjashtim dhe shumë prej tyre nuk e kanë fshehur, por kanë luftuar. Frymëzohuni nga këto gratrime të forta dhe të vendosura, të cilat kanë folur hapur mbi eksperiencën që kanë kaluar. Në moshën 37 vjeçare, në vitin 2008, Christina Applegate njoftoi se ishte diagnostikuar me kancer gjiri. Një mamografi
zbuloi kancerin dhe testet e kryera zbuluan se Applegate ishte mbartëse e gjenit BRCA. Ajo kreu një mastektomi dhe më pas një operacion rekonstruktiv dhe që atëherë ka qenë shumë mirë. Fatmirësisht, ajo mundi të sillte në jetë edhe një vajzë, Sadie Grace, në janar të vitit 2011. Që në fillim, moderatorja e News, Juliana Rancic, ka qenë e hapur ndaj sëmundjes së saj. Ajo kreu një mastektomi të dyvisht disa muaj pas diagnostikimit. Ajo dhe bashkëshorti i saj u bën me fëmijë vitin tjetër përmes një nëne surrogate. Samantha e Sex and the City, Cynthia Nixon, u diagnostikua me kancer në vitin 2006. Ajo nuk foli për këtë sëmundje deri pak javë para se të dilte në transmetim seria e parë Sex and the City. Sot, ajo është një nënë e shëndetshme e 3 fëmijëve dhe ambasadore e Susan Komen for Cure. Susan Somers, e njohur për rolin në Three's Company, u diagnostikua me kancer në vitin 2011 në moshën 55 vjeçare. Në një intervistë me Entertainment Tonight, ajo tha që vendosi të vlerësoj më shumë gjumin. Plinte në orën 3 dhe zgjohej pas 5 orësh dhe tani, ajo e di se sa shumë ndikon në shëndetin e saj gjumi dhe e vlerëson këtë. Për këtë, ka energji edhe për fëmijët e saj. Jemi kthyer në pjesën e fundit të emisionit Familja ime, kemi parë edhe një histori, disa histori në fakt brenda një storie, këto janë vetëm disa prej atyre që kemi mundur ne t'i sjellim përmes stories, por historitë të tilla motivuese që tregojnë që lufta me këtë betejë, lufta me këtë sfidë është ajo që mund t'ju bëjë ta fitoni dhe të jeni ju ata që keni fituar kafshi kësaj sëmundje, e sidomos në rastet kurme që po flasim për shtatzanat, forca e nënës është më e madhe se çdo forcë tjetër në botë. Dhe nëse përdoret ashtu siç duhet, ju me të vërtet do t'ja dilni, siç e thanë edhe mysafirët tonë në studio. E kemi parë edhe në internet, ndëgjuam edhe prej jush që ka histori të shumta të cilat ndodhin në botë që një shtatzani, një kanceri Gjirit të ndodh brenda një shtatzanisë, por çka pas kancerit të Gjirit? Ma sa kohë ne mund të tentojmë të kemi një fëmijë? Këtë mbaret, prej rastit edhe mbaret në sigurisht edhe prej moshës cilin e ka grua. Në më thënë se është e në moshën për shembull 25 vjeçare se ku qysh edhe ka me miliona raste, megjithëse për fat mirë edhe një herë janë raste më të ralla, atëherë na asaj propozojmë domethënë që ajo me përmbyll 5 vitet e trajtimit, 5 vite se mas 5 viteve domethënë ajo trajtohet si e shëruar, konsiderohet si e shëruar dhe mas anëna domethënë mbaret edhe prej funksionit vezorëve domethënë prapë vjen ato se ka në kuptohet medikamente ndryshme të cilat na japni edhe gjatë marrjes së kemoterapisë në mënyrë domethënë ku na i mbrojnë vezorët edhe gjatë rezatimeve nëse ka për shkak raste domethënë mbrohen, sigurisht i mbrohen vezorët domethënë që mos dëmtohet. Kjo është njëra mundësi. Nëse domethënë është ajo re, nëse domethënë një pacient ose një grua është në moshën 35 vjeçare, atë kuptohet që në Kanadë dhe në Amerikë thonë domethënë 2 vite pas përfundimit të kemoterapisë edhe një herë tham varet domethënë prej llojit kancerit, mirë po nuk është e pamundur. Kjo është dëshira jeme që ta cekmi domethënë që nuk kam dëshirë ta shprehë që nuk do të thotë kanceri domethënë pavarësisht se çfarë lloj është fundi i jetës. Jo, të lutem, na kemi mundësi shumë me trajtuar edhe me asi, edhe nuk duhet të dorëzohemi me një familje më thonë që tash edhe mas moshës 35 vjeçare, sikur që e prezantoi Agnesa, domethënë ka raste domethënë që edhe me trajtime të ndryshme mjekësore domethënë mund të arrihet ajo. Po. Unë cika disa herë që forca e nënës është më e madhe se çdo gjë tjetër. Nana është gjendje me menu fëmin hala pa e njohur, madje hala pa ardhur nas në barkën e saj. Në këtë rast po e lidhi muhabetin se një grua e prekur me kancer të Gjirit e menon edhe të ardhmen e fëmijës ande pa e taku. Për shembull, ajo mendon nëse unë jam me kancer, nuk po du me bë fëmijë se mund të më përsëritet edhe mundet me met pa nanë gjëra të tilla. Kjo është çështje shumë e rëndë psiqike sepse e mendon veten si gjysmë në jetë. Është vërtet. Është vërtet dhe këto janë paragjykime, të cilat janë të vëdrejtuara dhe që nxiten nga komuniteti dhe personali
persona të cilët shife, Sara, është tepër e rëndësishme të ditë një gjë. Mjekësia është një perspektivë dhe shkencore dhe mjeku është një profesionist që duhet të jetë shumë human. Në momentit kur nanës i komunikohet smundja e kancerit dhe mënyra e komunikimit nuk është e përshtatshme, ajo do të pësoj shok, do të ketë reakcion akut të stresit i cili eventualisht mund të me qunjit të një çrregullim post-traumatik, sepse lajmi për smundjen e kancerit është një lajm i vështirë. Dhe mënyra e komunikimit mendoj që është faktori më esencial i cili e ruan edhe mirëmban shëndetin mendor të nanës, sepse nëse nëna kalon në hipobuli. Hipobuli quhet kur çrregullimi i vullnetit ndikon në humbjen e energjisë. Domethënë nuk ka më interesim për jetën, nuk është më interesuar as për me njeh procedurat mjekësore, as gjërat e tjera, atë padyshim që do të jetë komplet një perceptim tjetër rreth smundjes së kancerit dhe mos harrojmë diçka. Motivi është tepër i rëndësishëm. Lufta që i bëhet smundjes së kancerit, nëse ne nuk kemi të gatshëm atë ne kemi gjasat më të vogla nëse nuk i rrim gati punës së trajtimit. Mirë po, komunikimi mendoj që është i rëndësishëm. Në mënyra komunikimit të këtij problemi e stimulon anën që të jetë më e gatshme që ta luftojë këtë çështje. Andaj edhe puna e psikologët në këtë rast do të jetë më ulur sepse doktori e mirëmban funksionimin e saj dhe duhet të di mënyrën se si ti çaset problemet. Unë personalisht kam pas raste të jo vetëm të femrave, edhe të djemve të ri që janë diagnostifikuar me kancer, në mënyra e komunikimit të problemet të tyre ka qenë brutale, është dashur terapia afatgjate, e cila ka shoqëruar kemioterapi dhe psikoterapia ka qenë proces i vazhdueshëm, edhe realisht mua ka dëmtuar procesin sepse sa që ka qenë në kontakt me drejt doktorin, komunikimi ka qenë pikërisht. Ato janë raste të mbijetuara. Ata kanë mund smundjen e kancerit. Mi po megjithatë doktori ka qenë një faktor precipitues i problemeve dhe jo kanceri. Domethënë mënyra e komunikimit e ka stimuluar këtë çështje. Doktoresha Gjirit besoj që ka shumë përvojë këtë çështje, po se të ketë mirë direkt me këtë problem. Kush mund me gjetë një person vullnetin për me dalë me lehtësime së mundje, mirë po edhe me human vetë. Me përdor motive, për shembull fëmijë. Unë mendoj që ka të drejtë, mirë po unë mendoj anglisht there's always a second opinion. Unë mendoj që bashkëudhëtari më i mirë në trajtimin e smundjes së kancerit është doktori që e njeh problemin. Majlind, nuk është njësoj se ku më thamë për shembull ti vjen te unë dhe unë ta bëj një vizitë dhe tha Majlind, ku Majlind ti paske një kancer në gjin. Për shembull. Edhe su ku më thonë, çure Majlind, na kemi që tash domethënë kena një ndryshim që tu, pekqyemi, ndoshta duhet me bëhe një mamografi, po ndoshta nëse ta shohmi që është puna del edhe rezultati i mamografisë, tani shohmi ndoshta mundemi me marr, duhet më marr edhe një pjesë të vogël që t'ia bëjnë analizë, tani jemi më sigurt të ndoshta flenë më mirë. Edhe pse unë veç me fillim e di që ti e ke kancerin, domethënë po shihet nuk ka që ti për shembull e ke kancer. Do thotë ti automatikisht e keni përgatitje me një mënyrë që thuçi, ka dal domethënë te ku, po unë po më isha me prit ndoshta diçka dhe në diagnozë më të keqe për çesojnë. Se sikur më thonë ty, ti ku katastrofë vishë pas ke kancerin. Unë paciente për shembull tash pa keq kuptime, kur e shoh që nuk do mos zhvillu Shtatëzania, edhe shoh që dështon. Më thon veç me vizitën ku e vrej, domethënë që domethënë nuk është se ta shohmë edhe një herë, hajde domethënë e shohmë asi me përgatit vetën i duhet. I jep kohë, domethënë edhe ajo kur gjen ty mas një javë me një familje, domethënë ajo ma e kanë që me dhoshte psiqikisht e përgatitur që domethënë që i vjen domethënë një lajm që nuk mundet më zhvillu, sa më thon, po më vjen keq aty mbi jote nuk u zhvillu, edhe shok i bie me një familje, domethënë edhe ajo kuptohet që nuk mundet me përpunu çato. Mirë që kthej vegan se këtë teori Majlindës më thajnë me personale. Jo, janë nisë më dridhur. Jo, nëse, ama sinqerisht, do thotë si tha Visari, është shumë e rëndësishme, do thotë se si thu me një familje, domethënë si unë kam pas pacientën edhe ajo është e suari që domethënë edhe ajo me kancer Gjirit edhe kam thonë, dëgjoj, unë këto peçuj të marr për shembull, domethënë se është një ndryshim cili na duhet për shembull me asi, po janë ndryshime që domethënë kjo nuk do të thotë që është edhe pse kena ditë që domethënë me të parë, edhe me të vërtet shumë u ka falendëruar Masandina masi ka kryer kemoterapinë e këtë mënyra e transmetimit se më ke thonë doktorish, më ke thonë që është diçka, po na kur t'ia bëjnë analizat tani e dinë mas, domethënë ti në atë moment që i thuçi duhet m'ia bëj analizat me një mënyrë, domethënë ajo veç pak ka shumë përgatitet me një familje, su më thonë që tash jashtë të roshi, domethënë ti veç përgatitet që ka me qenë pak, me marrë diçka dhe që është pak më ftohtë. Kjo është ajo psiqika e njeriu, se kërkushi nuk mundet me një familje me ikë smujtjes vet, asuna asaj tjetër. Po, domethënë çysh i tregon pak me kushtu kohë pacientave se secili vjen domethënë se ka një dert edhe ka një hall, për shembull. E di që kemi edhe shumë çka me fol, por jemi në pjesën e fundit me ty
po e filloj edhe mandej e marrë mendimin e fundit doktoreshës. Duke folur shumë edhe në media dhe kudo që duhet ta luftojmë, duhet jemi pozitiv, duhet kështu, shumë shpesh kjo edhe keq kuptohet sepse personat e prekur me kancer gjirit, për shembull, me që po flasim për ta, e tregojnë forcën e tyre para familjarëve, para fëmijëve, para të gjithëve, madje edhe para vetes. Por ka shumë rëndësi që stresi i brendshëm të hedhet prej vetes. Edhe ata duhet ta trajtojnë, pavarësisht që jashtë duken shumë mirë. Me hek masken. Ndrydhja emocionale është një proces të cilin ne realizojmë në mënyrë që të krijojmë komoditet njerëzve që kemi përreth vetes. Dhe realisht në ndrydhjen emocionale realisht ne po manifestojmë një rehati që na nuk e kemi konkretisht, ne po i mashtrojmë të tjerët përreth neve. Është e rëndësishme që të komunikohet dhe të komunikohet sa më shumë, sepse kjo na çon në një proces që na njohim emrin katarsis, zbrazje emocionale. Në momentin kur ne jemi të represionuar në aspektin emocional, nivelet të stresit janë të ngritura. E ato nuk i kontribuojnë pozitivisht trajtimit të kancerit ose të çdo lloj smundje. Prandaj le të komunikohet hapur sepse ju mund të jeni ajo e cila do ta ndihmoni nesër dikë që eventualisht ka me pas një problem të tillë. Do të thonë të shkëmbejmë përvojat sepse ne parandalojmë vështirësi të tilla. Andaj ky komunikim e bën të mundshëm që njerëzit të vëdisohen dhe të njohim akoma më tutje rastet të cilat janë trajtuar për smundje kancerit të gjirit që kanë mbijetuar janë në mesin tonë dhe na nuk i dim hiç. Apo për të rasyt, mirë po nuk kjo janë rastin komunitetit, shumë në ndjekë qartë ty nëse të reflekton pozitivisht edhe reflekton që nuk po ta njeh shumë që ke kancerin. Për ndryshe nëse vazhdo me u anku, shoqëria jonë është ajo që të këshyrë si për gjuna, edhe ty ndikon edhe më keq. Kështu që duhet me gjetë një psikolog të mirë. Edhe psikolog po do ti duhesh me pas mjekun tan personal. Domethënë mjeku yt domethënë është ai i cili ka me vendos akiti nevojë për ndihmë psikologjike ajo. Se nëse ti domethënë paraqitesh, nëse unë ty që njoh për shembull, dhe një pacientin tim e ka një herë, dy herë, 5 herë për shembull, domethënë, unë përveç asaj që i njoh, domethënë diagnozën e saj aty është obligim, ju lutem, obligim është i mjekut me një mënyrë me njoft dikon si personalitet, e jo vetëm si një diagnozë. Më vjen keq që po tham asaj, po çashtu edhe duhet. Ama si personalitet, tani unë më me trajtu tham atë. Çka për shembull që tashti Agnes ose kush do kov dritë për shembull ti domethënë që të rish që tashti unë kumujt me dimu. Tashti tuti na duhet edhe një ndihmë e vogël e visarit për shembull. Edhe tani domethënë ti vish përgatitesh, domethënë edhe kur shkon te visari tani shërohesh. Shkurt edhe me qajt është pjesë e luftës, do me thonë edhe ajo që e forë, sepse e liron e fiton forcen. Për fund fare një këshill për krejt gratë të cilat që më përballë me kancer ose po përballën me kancer gjirit brenda Shtatëzanisë. Nuk është fundi i botës, sigurisht që të më thonë mjekësia atë shumë ka përparuar dhe kemi mundësi të mëdha e trajtimit ashtu që më të vërtet mundemi me metodat e trajtimit me shpëtu 2 jeta, edhe tanës edhe të bebës. Nëse janë binesh dreneq, krejt jetë. Okej, doktoresh, po mënuna me këthy pak në hajgare, sepse i gjithë muajt e torë ka qenë pak stresus edhe për vetë neve si staf, edhe sidomos për ata që në ndëgjojnë edhe janë përballë. Megjithatë na kemi vendosur të sensibilizohemi dhe pse jo të kemi si pikë synim që të ngrisim vëdësimin dhe ndërgjegjësimin ndaj kësaj sëmundje. Faleminderit shumë për kohën, doktoresh. Faleminderit edhe për juve. Faleminderit që më dhat mundësinë përsëri me që me doktoreshën Gjirit, në gjithmonë mësoj diçka të re, kështu që faleminderit doktoresh. Faleminderit edhe për ty. Faleminderit edhe të gjithë juve miq, unë shpresoj që nga gjithë këto emisione të paktën motiv keni marrë dhe energji të mirë që ka të tillë shumë që përballen me të njëjtën sëmundje dhe ja kanë dalë dhe sot janë shumë mirë, edhe po jetojnë jetën si është më së miri. Madje hala më mirë se që kanë jetuar më herët sepse kanë marrë energji dhe forcë dhe e duan jetën hala më shumë. Deri në takimin tonë tash, mirëmbëjtje.